Rikthehemi më një herë pas kësaj hapësire publicitare dhe do të flasim sërish me Richard edhe me Admën, padyshim, në lidhje me disa prej gjërave të fundit tashmë që na kanë mbetur, por kryesisht duke u fokusuar tek puna që Richard bën me të gjithë njerëzit. Dhe ashtu siç e tham pak më parë, ajo është e fokusuar kryesisht në mediat sociale, ato online, përmes videove në YouTube, por edhe seminareve të ndryshme që ai i zhvillon. Në fakt shumë njerëz mund të përfitojnë tepër vetëm duke parë videot e Richard dhe ata mund të vetë ndihmohen në një farë forme. A mendon ndonjëherë që ato janë me fat që e marrin falas, po themi, një ndihmë të tillë? So she's saying that, do you think that people are lucky to get such a great help for free because they can get it just from your videos? I think they are enormously lucky to have me available to them for free at any moment, night or day. And you know, the information is good. You can't get it from, most psychologists don't know it. So yes, I think they're lucky. Mendoj që janë me fat, duke qenë se është një informacion të cilin mund të aksesojnë në çdo pjesë të ditës, edhe jo çdo psikolog do t'ju kishte dhënë. Po. Janë shumë me fat. Shumë. Këtë gjë prandaj edhe jo më kohë të bëra këtë pyetje, por do doja të di edhe cilat janë disa prej falënderimeve më të mëdha dhe më të bukura që ai ka marrë, ose fjalëve të mira që mund të ketë patur nga njerëzit që e njohin Richard. I think that would be a lot. But might have been some thanks from your clients, from patients, from people who follow you that have really impressed you and have made you proud of what you do. And things specifically that you can share? Yeah, I get feedback from people quite a lot, and it can be very, very intense. It could be very, very personal. I might saved a marriage, stop somebody from contemplating suicide, you know, saved a relationship with a child. Very intense, very personal stuff. Ideja është Richard I ka ndihmuar njerëzit me çështje ku mund të kenë përjetu emocione shumë intensive, edhe me gjëra shumë personale dhe shumë të rëndësishme, mund të ketë shpëtu martesa, marrëdhëniet me fëmijët, I ka ndalu njerëzit për me bërë një vetvrasje, etj. Kështu që falënderimet që ai merr në këtë rast mund të merren në mend që janë jashtëzakonisht të mëdha. Absolutisht. Ndërkohë që shohim edhe disa video, kjo që ne kemi përzgjedhur që ta kemi në LED Wall duket mjaft profesionale. Your videos seems very professional. Oh, thank you. Kush është ai person që të ndihmon nga ana teknike për të realizuar ato? So, you seem you share professional videos on YouTube, and is there someone helping you Yeah, I've had to work on them? I've had different people, different people in the UK have helped me. Different companies have helped me. I'm working a lot with a company called Success4 at the moment. But yes, different people over the years have helped me out. Professionals like yourself. Sa mendon se është rëndësishme edhe vetë reklamim, po themi në thonjza, përmes këtyre mediave sociale, dhe sa e ndihmon punën e një psikologu në ditët e sotme kjo gjë? Don se përgjigjja është pothuajse e ditur, do doja të dija nga Richard. How important is for you self-advertising and you accessing people by social media? Without social media and my willingness to self-advertise, yeah, there'd be nothing. There'd be no project. It would just be me on my own in a room talking to a camera. Pa mediat sociale, pa vetë reklamimin, nuk do të kishte kanë këto kohë sot. Sigurisht do të kisha kanë të vetëm unë të fol me kamerën time. I think we're very lucky at this particular point where we have the internet, we have YouTube, we have Instagram, Facebook, and they're all free. They're all freely available to use. It's really cool. Thotë që besoj që jemi me shumë fat që po jetojmë një epokë ku mund të përdorim YouTube-in, Instagramin, Facebook për të aksesuar me njerëzit, edhe ta imagjinosh të çdo gjë është falas për të arritur tek njerëzit. Në fakt, Richard mund ta kemi si shembullin tipik të një individi postmodernist, edhe që arritjet e tija shumë të mëdha I bazon pikërisht duke I lidhur me metodat e momentit, edhe natyrisht me rrjetet dhe mediat sociale që janë shumë të rëndësishme. Shohim që në fakt edhe po ushtron në këto ambiente, në një palestër ose po bën edhe boks. Faktikisht kjo ka të bëjnë me stilin që mundohet me përcia tek njerëzit, stilin e forcës që mundohet me përcia tek njerëzit. Ndoshta ideja e
vetë emërtimit Spartan Life Coach ka të bëjnë me një linjë të plotë të gjitha teknikave që ndihmon njerëzit me u përmirësu. Besoj që ka shumë një përgjigje të tjera. Patjetër, duke qenë se tashmë ne jemi njohur me Richard edhe Adma mund të na shpjegoj edhe vetë këtë gjë. Por sa është i lidhur me sportin ose me palestrën gjatë jetës së tij të përditshme? So something on your relationships with this sport, with sports, with physical activity, and how does it relate to the work you do, to the style of strengthening that you're trying to help people with? Well, the Spartan Life Coach project grew out of another project where I would teach martial arts online. So it's a direct evolution from teaching people self-defense and how to protect themselves right into psychology. Ideja Spartan Life Coach ka fillu faktikisht nga një projekt tjetër që Richard ka zhvillu më përpara, që ka pas të bëjnë me mësimin e njerëzve teknikat e arteve marciale. Dhe është një projekt që është zhvilluar nga mbrojtja fizike që Richard është mundur me mësu njerëzve tek mbrojtja emocionale. It's important that if people want to recover their mental health and their emotional health, that they do foster their own physical health, that they get to the gym, lift some weights, do some boxing. Yes, është diçka shumë e mirë në fakt, edhe sipas edhe disa artikujve që unë kam lexuar, njerëzit të cilët kanë dëshirë që të kenë një gjendje më të mirë psikologjike, duhet që edhe të ushtrohen. Sa ja sugjeron ndoshta, pse jo, edhe pacientëve të tjerë, Richard, një gjë të tillë. Do you usually suggest it to patients, clients you work with? Absolutely, yeah. In order to cope with PTSD type symptoms and stress, it's very important that people look to their physical health, definitely. Është shumë rëndësishme për me rikuperu pasojat e stresit post-traumatik, është shumë rëndësishme që njerëzit kujdesen për aktivitetin fizik. Duke dashur që të shkëputem pak sa nga Richard e për ju drejtuar Admës, ajo më ka ndihmuar edhe me pjesën më të madhe të përgatitjes së këtij skenari, kështu që unë dua të bëj një falënderim publik për të sot në këtë puntat. Nga ana tjetër dua që të na tregosh edhe të ndash edhe me shikuesit se si ka rënë në kontakt për herë të parë me shkrimet apo videot e Richard, edhe cila është gjëja që të pëlqen më shumë ti nga e gjithë kjo? Po. Gjanën që i konfirmum edhe ma përpara, sot në qoftë se ke interes për një temë ose për diçka mund të gjesh shumë lehtë online. Ndoshta kohët e fundit e kam pa vetin që jam shumë e interesuar dhe shumë e tërhequr nga shumë tema të lidhura me psikologjinë. Rastësisht po lexosha një artikull ku sugjerohet Richard Grennan, edhe sugjerohet Richard edhe një listë të tjerë psikologësh. I pash të gjithë një nga një, edhe besoj që metat e Richard atë ditë tek videot e Richard. Po. Është shumë e lehtë me u lidh me Richard nëse ti kërkon një ndihmë për një pyetje. Ai bën shumë shpesh video live në Instagram. Video në YouTube është shumë i gatshëm, shumë i aftë për mendimin nëse ti i bën një pyetje. Ndoshta jam befasu që një njeri me shumë influence mundet me të ndihmu në çfarë mund të lexosh, si mund ta ndihmosh veten në shumë aspekte të përmirësimit psikologjik ose thjesht të interesit që mund të kesh për këtë temë. Ndoshta ishte befasuese edhe fakti që Richard është këtu, por pikërisht për këtë doja të të pyesja. Disa dashtë me nda disa gjëra që unë i kam gjetë të vlefshme dhe i përdori si moto. Përpara kësaj do doja që të thoja edhe si e ke pritur faktin që Richard është një person kaq i thjeshtë dhe që sot madje kemi mundësinë që ta kemi këtu me ne edhe që të realizonim këtë puntat për shqipuesit. Pra, ky fakt si të është dukur? T'ja përkthejmë pak të respektojmë. Po, patjetër. So we were sharing with viewers how I came in contact with your videos, things we've discussed yesterday and when we met, and how easy it has been for me to just chat and text, and I would gently receive a reply, and how easy it is for people if they want to reach and get some help. Right. And now she's asking me, how does Richard look in person? So I have to share something with viewers. All right. Okay. Ndoshta është shumë impresionuese.
përshtypja për Richard si person, si psikolog, me takimin face to face, nuk është se ka ndryshu as pak me impaktin që unë kam pas edhe kam marrë për Richard nga rrjetet sociale. Të kenë se është shumë i hapun edhe besoj që kjo është një nga çelësit e suksesit. Është shumë i hapun në çdo gjë që bën, të kenë se ndonë edhe eksperiencat personale. Mirë, kalojmë tek ndonjë thënie. Është shumë interesante nëse do të kishim shkëput disa gjëra të cilat unë i përdori, më kanë ndihmuar shumë, i përdori si moto të mijat. So Richard, it would be interesting if I pick some things I've got from your videos. Okay. And I can surely say that I use them like mottos. Okay. So the first one is lies bind, truth praise. Okay. You want me to talk about that? Shortly. Okay. Okay, shortly. I just wanted to say, before I studied psychology, I studied language. I'm a linguist student first. Albanian is like nothing in Europe at all. I understand absolutely nothing. Nothing at all. I know when you're saying Richard and that's it. It's always that difficult. Anglisht, shqipja është shumë e vështirë, edhe nuk i tingëllon si asnjë gjuhë tjetër. E ndërkohë që po thotë edhe që ka studiuar për gjuhën fillimisht, përpara se të studionte për Edhe thotë që nuk kuptoj asgjë që po më thoni, unë kuptoj vetëm kur thoni Richard, edhe asgjë tjetër. E rëndësishme është që nuk po flasim fjalë të këqija për ty, kështu që It's important that we're not speaking bad about you. We're just saying good things. Oh, I'm sure you are. Like, people have spoken Albanian to me here and I kind of get the gist. There's a lot of hand gestures going on and I kind of go, oh, I think this is what they're talking about. Especially the older generation. I tell them I don't speak Albanian. They just keep speaking Albanian. They don't care. They don't care. They just keep going. Like if they keep speaking, eventually I'll go, oh, I understand now. Yeah, okay. Po njerëzit nuk duan të dinë ashtu. Ndoshta edhe duan që ta bëjnë Richard që të mësojnë ndonjë fjalë, të mundohen të paktën. Ndonë me ne ndoshta disa momente që sharoke. Njerëzit janë shumë të gatshëm me ndihmu për me përkthy, por shofte që njerëzit këtu punojnë shumë me gjuhën e trupit, me gjestet e durve. Nuk i kuptoj as pak njerëzit, por edhe kur i them që nuk flas shqip, zakonisht moshët e vjetra, vazhdojnë në kokën e tyre, vazhdojnë të flasin shqip edhe pse unë nuk kuptoj asgjë. So, as to your proper question. Lies bind, truth freeze. Okay. Do të na shpjegoj diçka në lidhje me këtë thënie. Gënjeshtat të prangosin e vërteta të liron. It's a difficult concept, and I don't mean it's not difficult to understand, it's difficult to live the concept because it means we have to face up to the truth of who we are and what our life is all about. Maybe translate that first. Është vërtet ideja është nuk është që është e vështirë me e kuptu këtë koncept, ideja është e vështirë me e përjetu. So when I named it the Spartan Life Coach, I wanted to make sure that if I have a client, I want to make them stronger rather than more reliant on me, and to make the individual a warrior and to make them independent and strong, I have to increase their ability to face truth, even if it is a painful truth. Ideja është që kur kam menduar që do të përballem me njerëzit, kam menduar që duhet minimum me kuptu realitetin, nëse do të tentoj me i bë ata me kënë më të fortë, duhet me i prezantu me një realitet të vërtetë. Nëse dojnë me kënë më të vërtetë, me të vërtetën sado e hidhur, sado e dhimbshme që mund të jetë. Kjo thuhet edhe shkurtimisht edhe në thënien që Adma kishte zgjedhur, nuk e di nëse ke një tjetër thënie nga Richard që ta komentojmë në studio. So, something very interesting to share would be a tip. What you focus on grows stronger, and what you resist persists. Yeah, so what people do usually is in order to survive and to live in this world, we tell ourselves stories, and those stories are not always true stories. So we focus on things that we don't really want to be focused on, but whatever is in your mind throughout the course of the day, you're going to get more of that. You're going to create more of that. Është një tip, një teknik, një këshill që Richard e ndan
që ajo tek e cila ti fokusohesh, brenda teje do të rritet, ajo të cilës ti i bën rezistencë, ajo ka me vazhdu me u përsërit. Edhe Richard po thotë që zakonisht ne tentojmë me i tregu histori vetes, me sa ju histori në gjanët që ne përjetojmë për rreth, dhe këto histori zakonisht jo të gjitha janë të vërteta. Edhe ideja është që nëse në përditshmërinë tënde ti krijon një histori, ti tregon vetes diçka, ti e bind veten për diçka, ajo për të cilën ti vetes si flet, ajo është patjetër të dhënë një impakt tek ti. So when you're looking at the concept that lies bind and what you resist persists, this is quite a Freudian idea. The things that you don't want to look at in your life, that you push to one side, they grow in strength. Kjo lidhet pak a shumë atë që përmendëm edhe më përpara, që gjanat të cilave ti u bën rezistencë, por që janë të vërteta, lidhet edhe me ideologjinë freudiane, që ajo të cilën ti mundohesh me largu, me i bë rezistencë ndoshta në mënyra të duhura, ajo ka me bë rezistencë ndaj teje. Edhe do të përsëritet kështu. Kjo është edhe një prej shprehjeve që më ka pëlqyer më shumë në fakt kur po lexoja disa prej tyre. Something that you usually say during your videos is learn to process your emotions. Yes. I think it's something very wide, but what would we shortly share about this advice? If you don't process your emotions and you freeze them because you find them unpleasant or painful or ugly, your whole system ceases to work properly. You can't feel happiness anymore, you don't feel joy, and your energy goes down. You become depressed and anxious. Ideja është që nëse ti e ndin se ke disa emocione jo të këndshme, disa emocione të mira, ndodh që ti e ke dëshirën me i ngri, me i lënë me një anë, por ideja është që kur ti të lesh ashtu, kur ti të trajtosh ashtu, sigurisht që kemi i përjetu në një mënyrë më anksioze nga një tjetër. Në fakt, më ngjeson edhe disi me shkrimet e një libri kur thuhet se ato çfarë ne duam që të mos na ndodh, në fakt ajo do të na ndodh, do të na kthehet. Sepse mbase ne fokusohemi, edhe në mënyrë të pavetëdijshme veprimet tona shkojnë drejt asaj ku ne fokusohemi. Shumë e vërtet. Po nëse nuk kemi edhe shumë kohë, gjithsesi do të dëgjojmë edhe një tjetër me kënaqësi. Every thought you think is a suggestion. This is some ninja skill. If you really want to sort your life out and you really want to create change in yourself, you should think of every thought as a directive to a computer almost, which is your brain. I'll stop there. Okay. Një këshill që Richard e ndan zakonisht është që çdo mendim që ti ke është një sugjerim. Edhe do të ishte shumë një ndihmë shumë e madhe, shumë frydëse nëse ne e mendojmë në kontekstin që çdo mendim që ti ke, çdo mendim që po e shef se ashtu të ardh, mendoje si një direktivë, një urdhër që ti të ja dhon një kompjuterit. Domethënë ti e ke në dorë mendimin tënd. Edhe një të fundit. And last one, not the least, and my favorite so far is non-serviam. Non-serviam is a reminder that we can say no. Every boundary that you have internally or with other people is a no. And you can say no and be happy. You can say no and be polite. So non-serviam is just a no. Po më pëlqen jashtëzakonisht edhe kjo që e ke përzgjedhur Atma, është me të vërtetë edhe një prej gjërave që ja them shumë shpesh vetes, që mund edhe të themi jo, edhe sërish të jemi të lumtur. Po, edhe Richard e konfirmon këtë që duhet të kemi kufi, duhet të mësojmë me thënë jo. Më pëlqen shumë kjo përzgjedhje. I really like what you said right now, and I think it's the most beautiful thing that we said. I confirm that's my favorite one so far. Cool, glad you like it. Kemi rënë dakord ndoshta kështu edhe duke patur të njëjtat mendime. Nuk jemi edhe aq mirë me kohën, kështu që do të më duhej që edhe ta mbyllja këtë intervistë. Nuk e di nëse kemi diçka tjetër për të thënë, apo nëse Richard ka diçka tjetër për të ndarë. For the city. For the city? For the city,
people you've met, what you've experienced, what you've seen? Well, maybe one last thing to end up. Well, not just for this city, but I think for Albania in general, I'm going to be recommending that people come and see it for themselves, because it's not far from the rest of Europe, and I've been asked by my family what it's like, and I think I've sort of been saying to people, you should just come here, you should just try it, see what you think for yourself. But my impression is people are very friendly. I told Adma down in Tirana, people apologised when they found out I was coming to SHKODÖR. They said, oh, they're so much more friendly, we're not very friendly here. And I was like, no, you guys are super friendly anyway. But you know, it's a much more open-hearted country. Një impakt shumë të mirë për njerëzit që janë shumë miqësor, janë shumë mikpritës edhe falenderues me zemër të madhe, dhe sigurisht që do t'ja sugjerojnë. Duke uruar që edhe puna jote të vazhdoj të shkoj mirë, të jetë gjithnjë në rritje edhe me sa më shumë suksese, dhe duke të falenderuar shumë që sot na nderove, më themi, me këtë pjesëmarrje, kam një bindje që do të jetë ndoshta edhe një prej puntatave më të shikuara dhe më të ndjekura nga të gjitha të tjerat që kemi patur në Star Trend. Shumë shpejt do ta kemi këtë video të publikuar edhe në YouTube, dhe kështu që njerëzit mund ta shohin atë. So we thank you for being here and accept our heartfelt wishes for continued success, Richard. Thank you very much. It's very kind of you to have me. It's been fun. Natyrisht e falenderoj sërish edhe Admën për gjithë ndihmën që më ka dhënë, që ishte sot e pranishme dhe që ndau përveç të tjerave edhe ndjesitë dhe mendimet e saj, dhe jo vetëm në rolin e përkthyeses, megjithëse ishte në funksionin parësor për të sot. Sigurisht që kënaqësia është e jam. Okay, Richard, would you say something to people just to watch Star Trend on the Star Plus TV? What do you want me to say? So using you for promotion. She's using you for promotion. Oh, no, I'm not using you. Thank you very much for tuning in to Star Trend. You should definitely watch more of this because it's good stuff. Miq të dashur, ne do të shihemi së bashku në fundjavën e ardhshme me Star Trend.